shqetësuar, doktor. Burri im nuk ndjehet mirë. Çfarë ka? Nga sa ankohet? Ky luan shah, e ka mani dhe pas ndeshjes është shumë keq. Ashtu? Më dhe mbargu, doktor, stomaku, çdo gjë mrenën bë gërë-vërë-vërë-gërë-gërë-vërë. Nuk kanë të një gjë, e kanë nga emocionet, sforcimi, përqëndrimi. Mos të boni mrak. Të lutem, doktor, më ndimo, bile nuk ka asoreks kur kthejt nga shau. Po që të them, të gjithë e kështu në ndohë, të gjithë lozim shau. Ashtu është mërë, doktor, për burrim kur luan shau, ushtarët janë me të vërtetë.